Crawford nuk ishte bashkuar. Mënyra e funksionimit dhe veprimeve më shumë të McGonigal. Këtë është interesant se nuk ishin bashkuar, edhe ai pranoi në New York. Kështu që për mua do thotë që një ka më shumë peshë se tjetëri, edhe pranoi ai në New York së pari. Këtë të Washingtonin ka shumë domethënse. Lidhi me naftën, lidhi me rusët, lidhi me politikë, sepse ishin hetuar edhe një Amerikan që ishte si këshilltar këtu në Shqipëri. Kështu që ka shumë gjëra që janë domethënse. Për mua... Mënyra e funksionimit të McGonigal e ka më shumë, zoti Crawford. McGonigal i cili korruptohej dhe përdorej për të goditur në rastin e dosjes ruse rivalin e deri paskës, në rastin e dosjes shqiptare politikan këtu në vendin tonë. Është kjo një, tregon kjo një mënyrë funksionimi ose një lidhje mes të dyja dosjeve gjithsesi? Nuk e di, se për mua është... Veprimet e kanë fjallën këtu. Për të shkuar në Amerikë, për të korruptuar një agent të FBI-së, thjesht për një, dhe themi, një rival në Evropë, në Shqipëri, për shembol, nuk përputhet, sepse për të korruptuar një agent FBI-së është një shke shumë të rëndë, kur ata bëjnë lojet politikësh në, dhe themi, në Balkanë, këta është ndodhë për ditë, po dhe se këtu. Kështë që, unë e shikoj shumë shpesh, që... Çdo anë të politikës, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, edhe në botë. Ata duhet të bëjnë dalavere të tyre, edhe duhet të rrethojnë dalavere të tyre në flamurin Amerikan, nëse kanë mundësi. Kështu që, nëse ata mund të bëjnë këtë me lobimin, këta është diçka që ndoshta është një mënyrë që nuk është shkelje tamam. Edhe normalisht, këta ndodhë për ditë, por ata lobues janë regjistruar në Amerikë edhe kuptohet pak a shumë që ky ka lidhje me Tunizia ose me Irlandë ose diçka të tjera. Për mua, për të shkuar në një nivel më të thellë, për të korruptuar një agent të FBI-së, do thotë që ka një peshë më të thellë. Edhe për mua, nga pikpamjen time, këta është naftë që është lidhje me Rusia edhe pastrimi naftës së Rusisë. Edhe këta është diçka që ne shikojmë edhe para 2-3 ditësh, ishte një ankesë nga Ukrainë që kishte shumë pastrimi naftës nga Rusia duke shkuar në Indi. Edhe nga India në gjithë Evropë. Edhe ne e dim që importim edhe në Shqipëri nga India është rritur shumë gjatë kësaj periudhe. Kështu që për mua ka shumë pesh edhe mundësi që ka një lidhje atje. Por, besoj që nëse McGonigal ka thënë që unë jam i fajshëm në New York, ai, le të themi, do të spill the beans, ai do të tregoj çdo gjë. Edhe nëse tregon çdo gjë në New York, do thotë që do tregoj çdo gjë ose gjëra të lidhur me Washington. Kështu që është, për mua do jetë e habitshëm nëse ai thotë që jam i fajshëm këtu, por nuk jam i fajshëm atje. Por ndoshta me qenë se është edhe me përvoje, do thotë që unë do bëj një deal, edhe do të i them çdo gjë për të dyja rastet. Por gjërat tregohen për autoritetet, nuk mësohen ndoshta nga publiku apo jo, si funksionon, është një pjesë informacioneve. Në Amerikë ka shumë mundësi që nuk do jenë publik ata gjëra që do të tregoj ai. Sepse gjykatës mund të thotë që këto janë sekret që janë me sigurinë kombëtare edhe nuk të regojmë. Pavarësisht që këta mund të ndodhë, kemi edhe kongresin. Edhe kongresi ka hap edhe në senat nga demokratët, edhe nga shpinë e përfërsusin nga...